Stresi lavdron Noizyn, është super qun, nuk ka lidhje me. Stresi dhe Noizyn janë dy prej reperëve më të njohur në mediat rozë. Për vitesh ato janë komentuar për armiqsinë e tyre dhe disa që i kanë kushtuar njëri tjetrit. Por tashmë, armiqësia që Stresi ka patur me Noizyn prej adoleshencës ka përfunduar. Dhe jo pak herët ai ka deklaruar se ai dhe Noizyn janë dy reper më të mëdhenj në Shqipëri. Edhe së fundmi Stresi ka pohuar të njëjtën gjë. Ai ka publikuar një foto të reperit vite më parë dhe ka folur në superlative ndaj tij. Në krahasim atëherë nuk ka lidhje fare, tani është super qun shkruan Stresin në rrjetet sociale.